Mirëmëngjes gjithëve, mirë se vini në transmetimin e drejtpërdrejt orës natës. Jemi sërish së bashku në një tjetër puntatë, e cila sot do të jetë gjatë e bukur si gjithmonë për të mbledhur të gjithë shqiptarët pranë një ekrani të vetëm, Radio Televizion Ora News, i cili edhe sot do t'ju mirëpresë të gjithëve në një temë me cila patjetër do të hap shumë diskutime dhe do të sjell konfrontime idesh nga më të ndryshmet midis jush, telefonuesve, audiencës, edhe mesazh dërguesve, por edhe dy personazhe që ne sot kemi të ftuar në studio për vështirësi të prezantueses time Qerzana. Mirëmëngjes. Sigurisht në këtë moment e po na ndiqni. Unë ju them që do të jetë interesant për vetë faktin që sot mund të mësojmë edhe shumë. Ne të gjithë e duam vendin tonë, ne themi që jemi shqiptar, por ama nuk është se kemi edhe shumë informacion për të shkuar rëndom, prandaj edhe dy zotrin janë të ftuar sot në studio për të na folur më shumë për këtë gjë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më së erdhëm në fakt do ta prezantoj së pari si të ta quaj, në përgjë një emër. Skeptikun të Strazan Guri, sepse është shumë skeptik për orën e natës. Unë do të përshëndes, faleminderit që ti je në studio. Gjithsesi, sot së bashku do të kemi një natë gjatë, kjo është e sigurt, sepse kur flitet për Shqipërinë, duhet menduar që gjithë shqiptarëve intereson. Për më së shumti edhe gjitha lëvizjet që po ndodhin në vendin tonë, për sa i përket Shqipërisë, Bashkimit Troja Shqiptare, shumë tjera, dhe kjo ngjall interes të jashtëzakonshëm të gjithë. Dhe nga ana tjetër, nga Sazani, do të kemi edhe Besirin, i cili nga Tetova e Maqedonisë. Unë e kam përmendur shpesh herë në program për informacionet që ai ka nxjerr, edhe shpesh herë jemi bazuar dhe mbi to, i kemi përcjellur tek ju, mirë se ke ardhur ti. Edhe nëse ne do ta nisim të flisim për historinë tonë dhe për gjërat që s'janë thënë Sazani dhe Besiri së bashku, nga do të ishte pika më e duhur për ta nisur? Nga ku datojnë burimet e reja të informacionit, të cilat hedhin poshtë vjetrat? Apo të reja që nuk kanë pasë konfrontime masive. Është periudha e iluminizmit në Europë, ishte një piknisje ndryshe për të kuptuar më mirë historinë e lashtë Evropës. Atëherë veçanërisht gjermanët ishin ata që pseudonacionalizmat i hoqen anësh dhe fillon të merren seriozisht, kënsërisht, për të njohur rrënjët e veta, më thënë rrënjët e lashtë të Evropës. Edhe ishin studiosit si Leibnizi, që dhanë konkluza mahnitse, veçanërisht për shqiptare, si që është taj konkluza e famshme, nëse dhanë të zbëllon historinë për Krishtit dhe shkencat e saj kohë, po të studion e gjuhën shqipe. Krishtë një kolos i shkencës i rangut të Isaac Newtonit, përsu që u bënë si bazë për edhe shumë shkencëtar tjerë, veçanërisht gjerman, të linguistikë dhe shqipisht, që nxorën vepra për autoktonin e pa diskutush në shqiptarve dhe i lidhen ata drejt për drejt me Pelazgët si një popull, si një ekstrakt original me autokton i Esdhevë. Dhe me thanë, këtu ishte iluminizmi, pa ishte kjo është një përshkak se përveç shkrimtarve antik që i dhanë të dhenat e tyre nga burime primare, të ishin studime dhe me thanë vërdet. E njefti historinë e vendit tonë, e njefti të shkuarën, a mendon se kjo ka nevojë për reformatim, për më shumë informacione, për më shumë detaje? Se të paktën historinë kur mësojmë neve historinë e lashtisë, nuk është se mësojmë një gjë shumë të madhe, me thënë vërtetën tash. Dijmë që jemi prej Ares së Pellasve, kalojmë te Iliria, Geti, Teuta, etj. Me radhë, luftat me Romën, edhe mbas kësaj, domethënë nuk e di ku përfundon më historia. Po jam ona, ne jemi barbar. Ne jemi barbar? Po. Këtë diskutojmë, jemi barbar pretendon Dudi. Helena të vjetër apo kreke të vjetër, barbar u thonin të ndryshmeve nga ta. Nuk është koncepti njëtë si që tash e kemi temi barbar. Dhe me thonë, Herodoti vetë thot barbarët ishin pelazgët që ishin paranesh. Dhe me thonë, nuk është koncepti njëtë. Apo autoktonët ishin barbarët. Vile, jo vetëm pelazgët vetës. Du t'i kje dëshirë të digjosh edhe të... Se mbasë e mos sargjosh shumë kredit? Okej, të përshëndesim atë, faleminderit. Ja t'i hapi një serim. Përveç Herodotit edhe Straboni, po? Në librin e tij të 7, kapitulli 7, paragrafi 1, edhe Pausini, të dy në ofrojnë opinionin se barbarët më parë e mbanin, dhe me thani ishen autoktonët në togën e Helenëve më pas që bërë. Më thonë, kjo është pjegimi barbarëve në konceptin atë hershëm. Ta që është koncept kresisht në ryshë, nuk duhet përzijen të konceptin. Nuk duhet përzijet koncepti, po. Bukur, përshëndetje, si mendoni ju, ka fakte të sakta që ne jemi pasardhës dhe pelasve, sepse ka shumë historian apo arkeolog që nuk kanë gjetur fare fakte, thot numër me 777. Faktet janë në disa komponenta.
komponenta më e re, shkenca më e re që vërteton këtë, është ADN-ja e popujve, genetika e popujve. Po ashtu është lingvistika, kemi fjalë para greke, të një pelazve, që sot janë, po ashtu, sot e këtë ditë janë shqip, kurse në greqisht janë kresisht ndryshme. Po ashtu kemi simbolet, kultura një sens më të gjerë të fjalës, në disa komponenta. Dhe me thanë janë gjitha këto shkenca që e vërtetojnë, ekologjia po ashtu që e vërtetojnë prerjen tonë të drejtë për drejtë. Ja pelazgët. Po ndoshta pelazgi ishte gjithë bregu ku ne edhe jetojmë sot. Po kjo pikërisht kjo, pra pelazgët jetonin gjatë për të gjithë mes vejut, por nga heterogeniteti i popujve të mëvonshëm që u krijuan më pas dhe lufta ndër tyre, pati një pjesë e pelazgëve të rrohoj për të rojtur identitetin fillestar të tyre, apo original, në malet për e Balkan. Dhe këto ishën shqiptarë të sotshëm. Moneda që sot ndodhet në Muzeun Britanik, moneda e Dardanit, ku të mbëjmë që kemi në Shkodër, na im Laca i pështë që kemi në Shkodranit tjeder, një miku tonë që janë Gëzim Ruqit e kanë marë dhe kanë bërë një me një monedën që është një Dardan i viteve 4.000 vjetë para Krishtit, jo e kozë i livrë dhe grekve, 4.000 vjetë para Krishtit, Dardani, dhe më merë atë monedë të viteve 4.000 para Krishtit, më merë dhe i sot një kosovar në Luginë e Rugovës, vëni balë për balë, vezër. Identik. Ata janë vezër, më të. Me është qalmën, me një gjethë e lisi është monedë, unë e kam monedë, bile se mora aparati, se të të da bide vetë si ata në të madhe, ta kema të janë zyrë, atëherë më bëjtë të kasim që si ka mundësi që kjo qalëm e Rugovës, e Kosovarit nga Rugova, nuk ka pikën e ndryshimit, si kur 1 mm qalëm nga jo e 4 vjetë për para, për kja është pelazgja, apo kja është sumere, që dhe nuk ka në darë përse sumere dhe pelazgja. Dhe kuptova, mirë, telefonata është linja akoma gjeni, do të kërkoj pak disë telefonata, se nuk duhet të ishka pos diskutimin sa zani, që si mirë presim, 0-4-3-4-7-7-7. Besë dhe 10 vjetë, do të një numër nga Italia, dhe për ty sa zani për besin, thot gjua Shqipe, do të humbas, unë jetoj në Romë, motra në Athinë dhe vlaj në Amerikë, dhe fëmije tanë nuk flasin tot me njëri tjetërin. Po mirë, ti vetëm një gjë. Ja është pak si besimi shqiptarë. Është fakt se shqiptarët gjithnjë janë asimiluar, dhe asnjë nuk kanë asimiluar kokë. Gjithnjë jemi të kuhur. Por pikërisht një vetëdijsim i ngritur kombëtar do të dëshmojmë të kundërt. Prandaj tentojmë të organizohemi në këtë drejtim. Origjina, problemi i origjinës së gjuhës shqipe është një nga problemet shumë të debatuara të shkencës gjuhësore. Ajo e ka burimin padyshim për njerëz nga gjuhët e lashta të gradishtës të Ballkanit, ilirishtes ose trakishtes. Në literaturën gjuhësore çarkullojnë dy teza themelore për origjinën e shqipes: teza e origjinës ilire dhe teza e origjinës trake. Teza ilire ka gjetur mbështetje në të gjithë më të gjerë historike dhe gjuhësore. Ajo është formuar që në shekullin e 18 në rrethet e historianëve. Ka ndonjë koment për këtë? Krahasimi gjuhëve është mënyra... Nga e visi komentin, po. Është mënyra se si Shqipja krahasohet me gjuhët tjera dhe gjerët e vlerësia e saj. Ilirishtja e cilësohet si gjuhë centum, në me thënë gjuhë terendimore, kurse trakishtja gjuhë satën, gjuhë lindore. E për kurse Shqipja njëtë si sinteza e traku i lirëve, në me thënë nuk mund të përzaktojnë ndot a është centum, a satën, në me thënë. Kurse për lasgët një në pikërisht kështu, në me të lindjes dhe për rëndimit. Kështu që del automatikisht teza për lasgët për gjumë Shqipë. Unë dështoja këtë, jo është tjesht një sëntez i lirëve trake dhe me thëmë për lasgët. Që lirëve trake dhe ishin për lasgët. Kur e enciklopedia greke, thot, le gjonë që i fjallu fjallu, enciklopedia greke. Nuk e kam të përpara. Se kjo dhe përpara, mi me thore me kështu. Kështu që vete pranojnë se shqiptarët e sot shumë kënë janë me priardin të rekte të lazge dhe banonin pjesën më të malë të botës që atëherë njëheshte. Më thonë, enciklopedia greke pranon këtë fakt dhe ndërtonin struktura gigante të blerës mahnitësën. E ka fjallën për kulturën megalitike. Megalitike është e mërë grek. Është fakt se gjuha shqipe dhe mitologjia jonë arrin deri aty ca të përmenden edhe prejardhja e njerëzimit, do të thonë shkojmë shumë thellë, por do të ishte më në rregull që të ndalemi të pjesët më të vonshme të historisë njerëzimit, se hasim shumë shpesh në skepticizëm më madh. Ka shumë skepticizëm faktikisht dhe kam shumë mesazhe do t'ju lexoj të gjithëve, por vetes së shqiptarëve. Po, por vetëm do ndalemi një vetëm për pak sekonda do të shkojmë transmetimin në një spot televiziv. Thank you.
gënjeshtër. Okej, okay, mirë, jemi transmetim sërish. Neve jemi në diskutim më sipër sepse ajo çfarë më bën përshtypje zakonisht është kur dikush një grup i caktuar njerëzish në vendin ton merr përsipër të fillojë të ndërtojë diçka nga fillimi, ka disa që bëjnë skeptikun që e para un besoj se në çfarë lloj përfundimi që duhet arri Sazani apo dikush tjetër apo Besiri apo kushdo që punon për këtë gjë, ne duhet të di për faleminderit se e para çdo gjë ka nisur nga vetvetja, sepse këtu nuk ka asnjë lloj mbështetje për të nisur të filluajmë të gërmojmë ato 60 cm që nuk e dim çfarë kemi poshtë këmbëve tona. Kur kemi hyrë në orën e dytë transmetimit, ora është 34 minuta, është pak vonë, por shoh që ka interesim të jashtëzakonshëm dhe për këtë përshëndes. Si gjithmonë kur flesim për Shqipërinë, patjetër edhe pse ka skeptik pafund, ka edhe njerëz që duan dëgjojnë me shumë kujdes të mësojnë gjëra të reja. Do të shkoj tek me leximin e mesazheve apo kemi telefonat në linjë nga New York, u keni? Gjuhëtarët e thekur, shkencëtar, thonë që gjuha shqipe është gjuha e pasfirmave. Dhe kjo është shumë e bukur të mbështetesh në këtë fjali. Që janë pasfirmat? Pasfirmat janë britma që lëshon kafsh ose njeriu krejt papritur nga ngjarja e çastit. Dhe me këto pasfirma ka lindur gjuha si zana fill. Pastaj është pasuruar, ece pasurou, ece pasurou, ece, e tha i shumë bukur ai ftuari në studion tuaj, e tha që të tëra gjuhët burojnë nga ne. Pa është e drejtë që ne të jemi mendjemdhëj për këtë, nuk ka vend për mendjemadhësi. Absolutisht. Ka vend vetëm për të thënë njerëzimit që jemi një e tërë. Një e tërë, nuk ndahemi dot. As nga grekët, as nga italianët, as nga asnjë lloj kombësie tjetër. Ja unë aty më ndihëm për një shkurt. Po. Kam disa fjallë para greka po për lasge. Po. Të marra nga leksikoni Kurt Leit, Peter Allen, Hansen. Dhe gjitha të fjallët para greka po për lasge janë ndryshe në grekisht dhe të njëte në shqip. Për shembul, ama është am në shqip, kurse në grekisht është imitera. Imitera. Atar është në grekisht tota, atëher, kurse në shqip është atëher. Atëher. Ais, greqisht është aftos, kurse sot në Shqip është ai. Aneron, greqisht është aniro, kurse në Shqip është aneron, andron. Përshëndetje në greqisht. Afar, dhe më thonë pelasgjisht e vjetër, në greqisht në sot më është stigmi, kurse tash në Shqip në sot me në moment, afër. Afër, po. Ka qindra, dhe me thonë, të janë mbetje para greke, janë njëta në Shqip në sot me. Kjo është mrekullia gjithë Shqipe që është rrujt originale. Jo, përshmes. Po, falim dhejë, po. Jo, profesor Sazanin, edhe për emisionin, edhe për emisionin e rrujt. Po. Lidhëm e tjeven, në loj që është një fjallë në kohën e duhet që bëhet, po në kohën flasë, në kohën shosë si kohë, si ditë, si mujë, po si uë, në të ishin në të emision ojë gjatë di. Po? Në këtë moment, ku është kruën Libra në të shqiptore, ku e dy akademit në Shqipërinë, në Kosovë, dhe mësëme, po është vetëm një të njitën, e vulletit profesor Sazanit të ati që një të i baloj qëft, të pakten, dhe lëdi këshin përgjith, të më lësë janë të mëzdushme. Sërse është një tërë, po rritën me i fjarë me një edukatën një memorje, jëtë mirë. Mirë atë, përshëndesi Lirë, kalofsh mirë. Cila, qëfar është kjo foto? Valle e Piros. Valle e Piros, okej, bukur, nëse regjia e katë mundur mund të anëzirë pak ekranin tonë një moment. Këtë djali që kanë të majtë e ti, këtë du tjetë e roshë shqiptarëti. Këtë vetëm grej pak më shumë? Këtë du tjetë e roshë, këtë kanë bledu një informacion, qëfar të tjertë kanë thënë për neti. Këtë ke gjetur ma? Po, medalion. Ja, është në ekran, mos e lëviz, lutëm. Mos e lëviz foton, mos është në ekran. Medalion. Tashit më përgjigje në muaj që kjo valje sot ikë në marsit madhe, në shoshaj, në sharf, në thef, në marsit. Në nërmështë në gjashme. E kja dhjetë, në gjashme, njësoj. Asë një lëvizë më pak. Atere, prapë unë për e kjoj të dyshim, mere studioj. Ti që e historian, arkeolog, paleolog, paleograf, valtar, studioj. Mirë, shkëm pak të pjesa tjetër. Atere, gjithë lutë, merë pak ekranin tim dhe njerë. Do të, ja ku është valja, pra, foto që është gjetur nga Besiri, valja pirike, dhe ja... Ose valja e shpatave. Valja e shpatave, ja dhe valja e sotme. Ja dhe sotme. Do më thonë, nëse dhe shikoni që në lëvizet këmve, shikoni që është mërinë me një hëshpe. Mirë atëre, bukur, ndërkotë, në betim pak të pjesat tjetër të ajo që hapëm pak më parë. Përsa e përket atyre mbishkrimëve të vjetra që Grekët thonë janë tonat në Apollonia, po diku tjetër, ndoshta shumë pranesh, në pas ka vazhdojë pretendimet. Pra,
E imazhi parë që un ka shfaqur në fakt ekran për gjithë audiencën ka qenë ky, i këtij mbishkrimi në gur që ju mund ta arrini ta lexoni edhe nga ekrani. Pra, fëmia, hynëron, h i y, pra hynëron, p-ja kthehet në r, nën e kemi n, si ditën e sotme, hare, h i r. Ndërkohë që në greqisht pretendohet të lexohet ndryshe, siç është në përkthimi i poshtëm. Pra, nëse përkthimin ilir e kemi edhe këtu, apo jo? Jo, kemi lart. Atëherë, ndërsa greqisht pretendohet të lexohet Simia Lykiskou. Do shkem pak tek foto tjetër, foto rallës. Po, regjia mund ta merrë 2 sekonda, po, okay, në rregull. Pra, këtu kemi pamjen një mozaik në mesaplik. Në mesapli? Në gjirokas, mesapli gjirokas. A pak ketash. Ketash. A pak ketash. Është fjale urt, është fjale urt populore dhe sot. Prandaj kjo rast e këtu të regon se është përdor këja edhe një rast e këtu. Aha. Prandaj se ka në dy mënyra përdor, dhe thame edhe këtu edhe këtu. Ka dy mënyra? Prandaj është dhe në kjo ilustrimi këtu. Baza e frumësimit e një fjallë është pjesa me vogël asaj që ka kuptim. Që kuptim? Po. Pjesët një rokshë. Një rokshë. Për shembul ne kemi morfemën atë. Që ka kuptim. Atë. Në temi babë. Atë. Babë sinonim. Këtë morfemë kemi brenda gjdo koncepti për babën të gjuhët tjera. Të me thamë, vësharisht gjuhët indo-europiane. Për shembul dhe greqisht e re kemi Pater, te anglishtje e kemi father, atë është mrenda. Po. Te gjermanishtje e kemi vater, atë është mrenda. Te pater e këtu estonishtje e kemi tat, romanishtje, deri shumë gjithë. Shumë gjithë tjera. Ka sufiks, por mbetja është e atë. Është atë. Pra dhe të kurja e fise veliro, thrake dhe epirote, imponohi një emër të ri të kësaj race. Prandaj nuk mund edhe ilirët, edhe maqedonët, edhe thrakas, edhe epirotët u quajtën me një sintezë shqiptare dhe shqipes. Ne jemi në fund fare të programit, ora është 49, vetëm një minutë kemi kohë. Do doja që ta mbyllte Sezanin me Besirin, ne s'po flasim, më nuk po i marrim më kohë fare. Nga ne përshëndeteni. Juve bëni një mbyllje si ti do qefi juaj. Një minutë keni fundja fundit. Ndoshta diçka për të thënë që ata që nuk e besonin. Po tema ishte për njohjen e vetvetes. Unë mendoj se shqiptari sot më parim duke marrë parasysh sa është një ignorant në relacion me njërin e vetvete. E perceton çdo gjë shqiptare me skepticizëm. Kjo është arsye skepticizmi, domethënë rrethanat që i kemi patë jashtëzakonshme, nuk dim aq sa duhet për vetveten. Prandaj duhen më shumë emisione të tilla.